Një banesë dykatshe në Vlorë u përfshi nga flakët mes ditën e kësaj të martë. Ndërtesa e cila gjendej në afërsi të sheshit të flamurit, në katin e parë të saj shfrytëzohej si servis automjetesh. Ndërhyrja e forcave zjarfikse nuk e parandaloi shkrumbimin e plot të saj, por fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Afërsia me disa shtëpi private dhe ndërtesat e tjera shumë katëshe ka shkaktuar panik tek banorët. Qa kjo në nga shkaqe, të kaloj, kaloj. Kaloj, kaloj, mos u shqetëso. Qa ti po shpisti, ti nuk i bënda qepë. Ti nuk i bënda qepë. Si pas autoriteteve, shkak mund të jetë bërë një shkëndije elektrike, por ndërkohë vijojnë hetimet për zbardhjen e plot të rrethanave të ngjarjes.